të njëm asë nga qarqet greke, asë nga serbe. Ky njeri, lap, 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 dhe vetëm vënjer njerëzit në sherë, shpif, kurse, shiko që ndërë. Ama mbrojt, ky njeri. Po ti isha unë në shërbim të qarqeve serbe. Ky duhet, Edith, ky duhet parë mirë. Po se s'ka shtetë sot. S'ka shtetë. Në shërbim të qarqeve serbe, po ti jetë një njeri sot, eshte prokurori Tiranës, që ka marrë një vendim gjykata apelit në datë në tetor, mori vendim, mbi erëzoi shkalla e parë, shkalla e dytë, në një trup gjykuese shumë patriotike të kryesuar nga zonja Valdete Hoxha, mori vendim që çështja e dronit tetohet nga prokuroria e Shqipërisë dhe ti kërkohet. Dhe ti kërkohet se ike. Servis materiale se kamerave të shtyllave ndërqyese. Do ikësh vërtet? Pas tro studion që të vjum, këtu vjen shitje. Po, ti je mësuar me erën e krematoreve, të shumë afazan, shumë shpifës, edhe poshtë shpisit. Poshtë të gjitha, ja, shikoni, rëqebullat. Atë fustanin e ka veshur si Taliban apo si LGBTQ. Shikoni të kujtë e mendja. E, i bukur. Është në lojnë e vetë unikë edhe më përqenë. Ka flamurin e Valis Morinës, flamurin e Zitë. E ka vënë për solidaritet në atë serbofilin tjetër. Do vish pravë? Po thoj, pyte thoj, bëj pyte thoj me cilin ke pas lidhjet. Pol motiv lidhje e fundit, thoj pak. Me kë ka pas lidhjet? Ka qenë maskull apo femër, thoj. Me cilin, me cilin. Se femërat si afrohen. Pyte, pyte, qaj ka qenë. Me cilin. Ore, unë dakord. Arjan. Afrojnë që i kamerë, se tani është loja, është koa për shohë. Arjan, pyte me cilin ka qenë i shoqëruar, ka dy javë, ka qenë mashkull apo femër, kaq, kaq, vetëm kaq. Ajde, kaqë. Ky antë kjo homofobi, ky gazetar homofob, gazetar që sërbo mendimin e vjetë artistit, gazetar që atakon një artist pse ka mendim të lirë. A ka mund si tjetë një rikë, si dhë ti? Ore, pse del nga bloku me fustanë? Pa, hajtë largohë. Për që fustanë? Po ti vetëm për atë paratë... është fustanela, është fustanela Ali Pashat e Pelerës nga vjumë. Fustanela ati është e bardhë. është e bardhë. është edhe e zezë. Robert Alia e zërë, zëtë i baba, e! Robert Alia e trashot, i debat me qasë një tari. E përëndëroj, kasë lobi, ju pranë të ndërë të debatë të balë. Robert Alia, debati vazhdojnë sigurisht, sepse nuk kanë të kohë.